më ndryshe se që kemi pa në paracitet të tjera. Më emocionale me fjalë më të ndjera. Do thoni pse? Sepse personajë jo një soto më është zënun pa i cili në gjdo paracitet të ti në publike, e në gjdo sukses profesional. Fjalla ka qenë gjithmonë për punën, por kësaj here, prapa se si cilës daljet e ti ka qëndrua një bashkëshor të sukseshme, por edhe tre fëmijet e ti të mrekulueshëm, që njën nga ta, pa të mfatin të kemi në këtë rëfem të zenunit. Fjallit janë të shumë të etet me kuptem, kura i rëfem për jetën e ti personale. Moment i shumë pritur pas disa viteve për fëmijën e parë, e deri të këtë fëmija i tretë, ljumë më e madhe familjes që i ka gëzuar me një vajzë. Spari, falimderit shumë që jeni në familjen tonë sëtë. E, është krejtë më ndryshë në fakt, se është e vërtet jemi mësu ma shumë me qenë para kamerave për qështje tjera. E, ka pak edhe hezitoj me folë për veti, për, për shumë arsye, po me gjithatë është knaci. Falem derit shumë. E, momenti i parë është diçka që nështë në ta nuk mundet më mu përshkru me fjallë. Ka qenë natë e kanë qenë shumë në gjarje në atë ko, e para ishte viti i parë që ishim të lirë të pambarën, e dyta ne me gruan time këshim disa vite që ishim bashkë dhe së këshim pas fmi, Në fakt, para lufte, zdisë si do t'i kishim rritë edhe nësi kishim pas shmitë, se nuk është që kanë qenë rethanat edhe kushtet më të mirat për me kryu me rritë fmi. Në atë në er, erdi si bekim për krejt neshë është njën tonë, kombin tonë edhe për mu personalisht bindin, e kemi pas si thush si kur një far përveç asa një një si një far kristali i qmushem që, që një kod gjatë dejsa kemi pas laurin, kemi menun se fokusi i on jo 200% duhet me qenë du, duhet me qenë të, të ajkë. Nga dalë jemi mësu është mësu edhe ajkë me kujdesin ton edhe me kujdesin normal ton edhe menoj që jenë rritë pastaj në rethana, si kur fmi tjerë, me dashnin një jo vështë të prindve po dhe të rrethit, familjes gjanë dhe të rrethit. E pas lindës e dy djembe, që vetë se zenuni të regoj emocionet e tia, një vajz ishte do që të sëltë një frymë dryshe në familjen pajaziti. Tash mu i me i në hake dhe laurit, se e lom mazdore me, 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 me tregu knasin për to, po pasaj kur folim për anën, dytë mbeten hijet. Ana ka lindë në 2008, ka lindë në, në kohën kërën kohë kam qenë me në kulmin e angazhimeve të mija e, politike, ka një farë simbolike dhe lindja anës, është viti i shpadjes pavarësis. Si thush, e kishim plëcu familjen tonë me anën. Ana nështë ta ka ndryshu diqka ma shumë personalitetin tim. E, gjithmonë, kur, kur je Kur e ki nanën, e ki ndjenjen e kujdesin ndaj një gruje, e cila e, jabë gjithë shka për ty, kur ki e grunë që kujdeset për familjen tonë e kryon një tarme me tonë, ta. kur ki një motër që është shumë e veçantë në kujdesin për, për loznit, gjitha këto nuk e plëtsojnë pa e pas një vajzë edhe me e pa krejt peshen asaj se si duesh me, me, me një një ndjenë të veçantë për i saj. Po edhe një kujdes pasaj të shtumë për për në gjinin tjetër. Ana e ka, definitivisht e ka e plëcu krejt i e familjes tonë ko është ajo që bënd diferencen. E pikrisht nga kjo ajna të regoj raportin e ti të dikur shumë me babajnë e ti. Dhe tashmë, raporti i kërshi fëmijëve të ti. E para gjitha të që i thashe edhe për anën, në është asik shë a thonë ma heret, se mundën të fmit me, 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 me një komplimenta drejt për drejt, me nëjë që mundën ka pak më lasdru, me nëjë që jenë jen, jen, pjek fmit, edhe pse anak është në një fazë ku endë e doan për kujdesin tonë të veçantë, po tash, menoj që gjithdo fjalë që ja themi është e pjekun edhe i kupton drejt. E tash, ka, ka shumë qka, ka ndryshim të matë kohës. Për shumë, në raportin tim me fmit, me djemë, kujtohet unë në raporti babës më bu. Edhe ka njerë nuk e perceptoj dëtë. Për shumë, unë e menoj që ka njerë është faqen i E kontrol të të prumë dhe i tyne, në ndërkohë që mendoj edhe në pse kemi pas kohë ma të vështira, nuk është që e ka bo baba me mu. Në me ndaj kam pas një ljerit të plot, në besim të plot që ka pas baba, e, edhe në është të dhe pse kam qeni madhi, po mendoj ndaj që unë ka njëherë nuk nuk arri me perceptu dhët si kam qenë unë, si janë këta. Në edhe për dhe përshka këtë rethonove tashme, sfidat janë matë mëla, rezicit janë pak matë mëla, në kuptimin e mënyrës jetës edhe menej që këtë dalem ka njerë nuk e perceptoj edhe muj me, me, me qenë pak i te për të fmit. Po gjithmonë, bëse që e kuptojnë që e kam për, për të mirën e tyne. Duke një orë natyren e angazhimit në punë të zenunit, jemi kurios të dim se sa ka qeni kujdeshëm, në punët dhe kujdesin daj fëmijeve. Sado që ko mujtë me koni kujdeshëm, me gjitha kjo nuk ka qeni mjaftushme se kohat të cilën e kom pas në dispozicija nuk kone vogël. Dhe që bashkortja e ka pas përgjëtsin e, e pas plot, edhe e, matë madhe në këtë drejtim, edhe menaj që të, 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 të qenë pëntore arzimit, E ka, pas, e ka pas pak ma letë dhe për shka kohës, po nuk, nuk është që nuk jo më angazhu. Në, në, kom bo angazhim dytore dhe unë, që do mështë pjesën e mëngjesit, shumë të në rastëve, në një ko para angazhimit tim në institucionën në qeveri, kom pënu me, me organizatat të, të huja, pjesën e mëngjesit e kom shqizu më marë me fmi, e prej ushimit e pampersave nga njerë, e tutje, po nuk ka shumë e, dhe më thënë, është me gjithat gruja, është pjesa dërmu e, e kujdit, po pasaj ka qenë pjesa e vikendeve, këto nuk, për pas angazhimeve të mija, që nuk kanë qenë të vogla, që kemi bo, që nuk janë edhe sët, angazhime publike të ndryshme, e, politika ta merë kohën që se se, vikendet jemi mënu me i rujtë për, për fmi për familje. Me një gëzim të madhë që po drejtojt fëmijeve dhe që këtë intervjist do e shojnë edhe pas shumë viteve kur zenonin do shtate do bëhet gjësh. A i pa disa fjalë për fëmijet. Falemderit që po më e prastin me, me gjithësë si kjo ka me mbet një, një diçka që të pakten fëmit kanë me, me pa. Po edhe ma shumë se sa qëfar ju themi, na është njëra se si ne jetojmë që aja që ata duhet me të Po gjithë se se, përësia është e familja, është burimi gjithë shka. Ne nuk mund të synojmë ma shumë për shoshnin, asë për kombin, nëse nuk i ndërtojmë fartë, fëqeshëm themelit e familjes tonë. Në familje me të rashëgu vlerat matë mira, kulturën matë mirë, të kombit tonë, me rujt edhe me zhvillu shumë. Brez pas brezi, kjo është mënyra ma e mirë, kjo është patriotizmi ma e mirë, që mundet më të rashëgu të generata që vinë pas. E në kratë ti, Merita kërësorë është pa dëshim bashkëshortja, që me profesion është mësim dhënëse. Leta dëgjojmë edhe atë në pak fjalë, që tha për jetën e saj me zenunin dhe fëmijet. Shpejt, shumë shpejt. Ma shumë më gujtot sa i kanë qënë të vogël, bejë me të të që atë kohë, për më njëherë shumë të rritën. A për të me nërë në kratë kohën sa kanë qënë të Po, ka herë, nostalgia, kur t'i shëfë një tjerë dhe e banë krasime në tutë. E munosh me gjithë diçka që shka qënë bindi, që shka qënë lauri, kjo Po, kur ka qënë atë, i gatë shumë për herë. Bile dhe fëmija, Tu menu që përbojnë babi du më në veshë, babi du më në pastru. Kur ka qenë shpej, po, ka më shumë, po, ju më kujdes, di, nështë, ju më ndu shumë. Fotografit janë ato që heqin malin, kujtojnë fëmijërin e shumë qka tjetër. E pikërër sot, ata u rukëthyën në të kaluaren, aty ku fëmijët kanë qenë të vegjël, aty ku kujdesi e familia ka qenë e bashkuar, aty ku harmonia vazhdojnë të jetë e freskët edhe sot në familjen e zenunit e sidomos ku kra kishin vajzën e tyre anën.